Mirëdita dhe përshëndetje për të gjithë dëgjuesit dhe shikuesit e Radio Televizionit Fontana. Jemi këtu në qendër të Istogut, afër objektit të komunës. Besoj që përmes pamjeve dhe shikuesit kanë mundësi me ditë se në cilën pjesë të rrugës jemi, ku po vazhdojnë punimet ashtu siç është premtuar nga qeverisja lokale, që do të vazhdojnë punimet edhe tek kjo pjesa e rrugës siç nifet tek qytetarët, tek pjesa e sheshit të gjakut, ku për më shumë në lidhje me këto punime dhe gjithë shka tjetër se kur do të përfundojnë dhe gjithë këtë investim, do të flasim me drejtorin për zhvillim ekonomik të komunës së Istogut, Genc Ademi, të cilin eftoj afër vetes. Përshëndetje, drejtore. Përshëndetje, betore. Atëherë, këto intervistat tona po vazhdojnë edhe dyqysh po më duket që janë bo si klipe, si epizode janë bo, po shqyqyr që janë për të mirë. Faleminderit, po, ashtu... Ku jemi sot, tregona? Sot jemi në segmentin e tret, ose segmentin e dytë të rrugës Fadil Ferati dhe në pjesën e tret të projektit të ndërtimit të qendrës së Istogut. Sot kemi fillu, do më thonë, me hekjen e asfaltit të vjetër për fillimin e punimeve në pjesën nëndoksore për vendosjen e gypit për kanalizim, si dhe të gypit për ujrave atmosferik dhe ndrimit të gypit të ujësjelësit, që është gyp i azbestit dhe do të zëvendësohet me gyp të PVC-s për furnizimin e kësaj lagjës ku jemi tash këtu për momentin, që është edhe pjesë e stacionit policisë, edhe gjendja civile dhe janë këtu objektet banisore këtu pasnish. Faza e dytë tash pse po fillojmë në këtë kohë është për shkak se ka ra, domethënë numri i qarkullimit në trafik dhe për këtë arsye e kemi planifikuar bashkë edhe me operatorin që është të i krye punimet këtu që të jetë i shpërndarë në tri faza, mos ketë ndalesa ose pengesa në zhvillimin e komunikacionit rrugor. Besoj që do të vazhdoj, do më thonë, njëjti projekt si që është realizuar muj me heret në pjesën e parë pas komunës, që përfshin, do më thonë, këto elementet që i përmenda, është edhe gjelbrimi, është edhe ndriqimi i ri, po tash është një pjesë ma e veçantë që ndërtohet ajo pjesa e kaptazhës të ujtë të bollovonit që do të futet në gypit që është vendosë me heret në atë pjesët, me të cilët do të vazhdojt me tutje dhe të sheshi gjakut, ku do të bëhet akumulimi i ujtë të bollovonit në atë pjesë, si fazë i sigurisë, dhe më thonë, nga qerun pjesën e qendrës, ose rrugë të qendrës nga përmbyti që kemë pasë në vërshimjet vitin e kalumë në këtë aksë rrugurë. Besoj që mëndej do të vazhdohet deri të pjesa e bollovonit, ku ndërtohet edhe një pend aty, edhe do të vendoset i tëri në gëp, me qëllim që mos mi pengu qytetarët në qarkullimin e përditshëm të tyre. Kur po e shihni edhe ju vetë gjithë këtë rrëmuj, apo jo mërmenja që keni me kryen afat të caktum që ju e keni këtë pjesë të rrugës? Ashtu si që cek edhe ti ma herët, për shkak ndërvisa më bendoj që në ato zëtimet që është zëtu edhe kryetari edhe në muj me parë që janë realizu brenda afateve të prezentuar nga një. Në planin që kemi artu, të më thonë në planin e veprimit për kryen e këtyn e punimeve që kanë fillu, mendojmë që në mesin e muajt jetor të gjitha këto që i potencuat dhe të përfundojnë brenda këti viti me qëllim që të lihet kohë që tani në pranverë të vazhdojt me fazat e tjera të projektit. Për shfrytëzoj rasëm ju njoftu që në javët në vim do të fillojmë edhe me segmentin e dytë të rrugës Brahim Gashi që fillon nga Trofta deri te Fadofili, edhe aty do të bëhet po e njëjta punë që është bërë nga memoriali i presidentit Ibrahim Rugova deri te rrethi ose deri te kyçja e rrugës tranzit që është te Trofta. Janë projekte vitale të qendrës ose të komunës që kemi për zonën kryesore urbane, që mendoj që janë të realizu në afate rekorde me një standart, po thëmë, ndërkombëtar të punimeve që janë investime për shumë vitet në vim, që nuk ka nevoj të bëhet, do më thonë, intervenime, sidomos në pjesën e infrastrukturës në rrugore, që e ceka dhe kanalizimin ujrave të zeza, por edhe këtyre ujra atmosferik, që vërtet do të bëhet një trajtimi duhur, edhe një grumbullim i tyre në një pikë
të përbashkët me qëllim që me trajtu me vete me në vazhdim me kolektor të tjerë deri në ndërtimin e imbiontit kryesor të qytetit. Ndërsa pjesa e gjelbrimit, a do të rikthehet prapa ashtu siç ka qenë edhe siç e keni në e keni realizuar në pjesën tjetër të rrugës? Po, gjelbrimi është i veçantë, bazë ekspertëve që me të cilët jemi konsultuar sa i përket për zgjedhjes së drënjeve dekorative në zonën urbane, drënjet që kanë qenë më herët nuk kanë qenë adekuat për shkak të dëmeve që kanë bënë në infrastrukturë përmes sistemit të tyre rrymësor. Siç e keni pa më herët, i kemi ndërtuar domthon pjesën e drënjeve është e veçantë, është edhe i përfshirë edhe sistemi automatik i ujitjes në kohën e thatë. Edhe janë drënje që janë të dedikuar për zonat urbane, që rujnë njëkësisht edhe nuk bojnë dome në infrastrukturën që për ndërtuve. Tash për dërri sa po bëhen punimet, a muj me njoftu gjithë qytetarë që kjo rrugë është e pa kalushme edhe me shfrytzu rrugë të tjera? Po, besoj që veç që bodhe një njoftim nga ona e zyres për informim të komunës, që tash kjo aks rrugor është i blokum për disa muaj, dhe në përfundim të punimeve, po është e mirë që ndarja që kemi bënë në këto segmente nuk e pengon, do më dhonë qarkullimin asë për biznese që bojnë furnizime të ndryshme, po asë të banorve këto për shkak që i kanë rrugë alternative për rreth objekte dhe mund të qarkullojnë ndryshme. Mos harroni se na i moj me më premtime që ju po i bëni. Mendoj që deri me tani të gjitha premtimet që i kemi dhonë janë realizuar dhe para votit, shpresoj dhe zotit që gjithçka të shkojë mirë, që edhe kjo aks rrugor që është në finalit tash në përpunime sipër do të realizohet brenda afatit kohor që potencova më herët, kështu që viti i ri na pret me një aks të ri rrugor në qendër të historisë.